Mësojmë që qytetarët tanë të kthehen dhe të investojnë duke pasur një plan konkret për zhvillimin e zonës tyre. Kur pritet të nisi kjo plan rregullues duke përfshirë shëditoren dhe që do të japi një pamje? Shiko, të mos ngatrojmë shëditoren me planin e zhvillimit, sepse plani i detajuar vendor ose plani vendor është plani i cili është strategjik në kuptimin se çfarë duhet dhe çfarë lejohet dhe cilat zona lejohet. Kurse hyrja në shëditore është investim konkret. Pra është tjetër gjë njëra dhe tjetër gjë tjetra, kurse me shëditoren dhe me qendrën në Imarës është parashikuar që me mbarimin e sezonit të filloj sa më shpejt, sepse jemi me vonesë dhe du të kapim sezonin e ri turistik me një qendër të Imarës shumë të mirë. Dhe ajo që është e rëndësishme dhe dua të theksoj që plani i zhvillimit me të kaluar në KPT dhe zbardhjen e tij bëhet më njëherë efektiv. Një pyetje të fundit, protestuesit ai prek apo janë të shtyrë nga të tjerë persona? Protestuesit e para punës nuk dinin çfarë kërkonin, nuk kishte lidhje ajo që ne po bëjmë sot këtu me atë që ata pretendojnë. Një pjesë e tyre janë të keq informuar dhe një pjesë e tyre janë ata që preken nga investimi që bëhet në shëditorin e Imarës. Një investim i cili ka shpronësuar pjesën më të madhe, po dhe një investim i cili atyre do u sjellë më shumë zhvillim, sepse pronat e tyre janë aty, shtëpitë e tyre janë aty, do bëhen më të bukura, do bëhen më të aksesueshme, do kenë mundësi që të shfrytëzojnë edhe për gjëra të tjera, jo më për shtëpi, por edhe për lokale, për hoteleri, dhe pse jo, edhe për çdo veprim tjetër. Faleminderit.